Te nunca maluje. E teksa mbritë të këndi ynë, të këndi ku kemi dhe telefonata tona. Marcela po më njofton që kemi gati telefonatën e parë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ku jeni dhe nga telefononi? Nga Përmeti. Përmeti. Nga Përmeti. Përsëri Përmeti. Faleminderit që u bë sërish pjesë jona. Si keni qenë? Mirë. Si keni kaluar këtë periudhë? Mirë, vap, po hajde mirë. Edhe në Përmet është vap. Pak vap, kur po. Sepse Përmeti zakonisht mbrëmjet i ka të freskët, apo s'ka rezultuar kështu kjo periudhë? Freskët është, freskët. Qartë, të bëheni pjesë e lojës sot, jeni gati për të luajtur? Po, patjetër. E ndjekim batutën dhe rikthehemi me ju. Dhe pra, ju ishit sigurt se dhe spoti do të agoshdonte, se që kishërimi do të rëzonte, që kishërimi e bëri punën e vetë, e përqau fshatin. Një co berë. Tani e duan dhe ndërojnë më shumë zë më barë. Në kampë. E sakë. E sakë, shumë e sakë. E si gjetët. Si gjithë një, shumë e sakë. Urime, keni fituar 2 bileta për të parë një film në Cineplex. E janë i përgjatë fundjavës në Tiranë. Shumë faleminderit, po biletat ja u kanë falur juve. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit që bëni pjesë e jona dhe na telefononi shpeshherë, por mbi të gjitha që jeni kaq vigjilente dhe shpeshherë dhe fitoni. Mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim dhe gjithë sa më të mirë. Dhe nisim bar Mario dhe me telefonues. Fitues. Fitues dhe në mënyrë shumë të sakt, pra pa pasur në vëpërndimën të tonë, po të me një hershme. Ishte shumë vigilente, në një moment unë mendova që nuk do e gjente, pasi nuk e kisha ndeshëm të njerë se filmë dhe të fundë të drejtën, unë personalisht jo, dhe mendova që dhe kishet vështirë, por zonja e kishet shumë të letë. Dhe gjithashtu, bëjmë dhe thirje të Pelenën të na telefonoj, të thirje për e bënë dhe Marcella gjithashtu, sepse... është gosë të Pelene. Është gosë të Pelene, Marcella. Si gosë të Pelene që është, Marcella është kërdaktore e emisionit, të shëronë që të ketë edhe personajë nga të Pelena. Pra, ju që jeni nga të Pelena... Kemi pasur nga Kavaja, kemi pasur nga Tirona... Tirona, më... Kemi nga të Pelena. Gjithmonë, po? Nga Përmeti që ashtu kemi pasur me rezin, që që... Nga të Pelena duham, në, se e kemi gotën nga të Pelena. Pra ju që jeni nga të Pelena dhe e keni pasur me hezitim që të merrni apo mos merrni telefon? Mund të momenti që të merrni, është momenti që të merrni. Është momenti që të merrni sepse keni Marcelën dhe Marcela është më bujare se unë dhe Krisa. Kështu që mos hezitoni. Kemi telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi mami nga Kosta. Mirëmëngjes. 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 Si jeni ju? Mirë, faleminderit. Si keni qenë? Mirë, fare mirë kemi qenë, fare mirë. Edhe për shkëshorë të besoj. Në bëtë qëfe. Ju e, mirë kemi kaluar. Mirë, si shna shikon, si shna shikon. Me vapërësini, me vapërësini. Mosë pyet. Mirë, po e përbalon. Mosë pyet. Ja, këshu me këto stërmundime tona. U freskoa pak të nga në vetë. Po shumë mirë, kjo është rëndësishme. Që të freskojmë pak dhe ne. Mund të zirë një për shkëshorë sot pas dite. Mund bëni një shëtitje me të. Fare mirë, Vazila, fare mirë. Mund bëni një shëtitje së me bashkëshorten. Në Korçë. Të kujtoni kohët e dikurshme, ndoshta mund t'i bëni dhe një surprizë të vogël. Nuk e dietë. Si me ndoni ju? Ullo. Po thoja që mund dilin sot pas dite me bashkëshorten, me qenë se dhe është freskuar koha. Të kujtoni dhe kohën e dikurshme, mund t'i bëni një surprizë të vogël. Nuk e djetë. Po përskojë kohë, dalin bazita dhe nga parkë e iria. Pa. Shumë mirë. Besoj i blini një akullore të pakte. E kemi atë pakë e iria dhe e të kohëm të shumë në kërkallë. E vërtet. Ndjekim patutën dhe rikthehemi me ju. Po. Unë kam qenë komandant i artillerisë. Vike tu i vajisë do javë. Derisa të më mbaroj vajë. Mu nuk e di përse keni ardhur ju këtu, për të të bëje mirë, si kur të në ndihmoje me ca vaj, për topët. Jë thot gjë? Thot gjë. A, shë këtër fare këtë filmin. A, ma lullet ku që unë kisha të gjuar që kishte, po dhe lullet në këtë njërë që thuhet këtu? Se kisha të gjuar në njërë. Ja, që farë du i thot bëshkëshorët e asë në base, e ndihmonë, që të mund.
Jo. Jo. E sakt, por e bardha shkon shumë dhe me një ngjyrë tjetër. Edhe është një ngjyrë tjetër. Që Krisa është veshur sot. E shikoni Krisën, sa e bukur është bërë me të... Me të zeza. Lullet kuqe, lullet bardha, tha t'ju. Lullet kuqe, lullet bardha. Lullet kuqe, por lullet të... Të zeza. Të? Të zeza, të zeza. E sakt. E sakt. E sakt, shumë e sakt. E sakt, e sakt. Shumë e sakt. E gjetët. Lullet kuqe, lullet zeza. Po, po. Jeni shumë e sakt. E kemi parë, shumë rrava, rrava kemi parë. Nuk është problem, e rëndësishmë është se ju telefononi gjithmonë dhe shpesh shere keni të letë për të gjetur lojën me batutat e filmave, këtë herë ju ndihmuam ne, pse jo, me qenë se kishim dhe mundësi. Ne jemi të rishimu të regu të pojë. Absolutisht, absolutisht. Në shërë të shërë të shërë të njërë që në jemi prama. Falenderit shumë, falenderit shumë që bëjnë e pjesë e one dhe në ndishtë. Televizori publik shqipta, ashtë një besushmi nga një sezon e kemi. E thënë nga ju vjen akoma më tepër, faleminderit shumë. Ju përshëndesim një ditë të mbarë. Edhe ne ju përshëndesim me këtë këngë në sfond të Eli Farës me sonatën. Duke kujtuar si erdhi fundi i kudhella. Në pak vështirësi, por arriti ta gjetë. Në kisha është pas qërtja nuk e ndimoj do, të asa jo? Jo, tentoj, në fakt ajo edhe indicin e parë, duke qënë se tha lullet kuqe, lullet bardha. Por, më pas bashkëshorti u të regua ma vigilent në momenti që ne i dham dimën. Në fakt, në parimet e sajnë është në regullë, se nuk kërse janë të bukura shumë lullet e zeza. Jo, ka përshtime të bëra në mënyrë artificiale. Po, po, ka, po nuk janë dhaj shumë të bukura, pra ideja në gjyra. Mund tjetë do shta vetëm për momentet të saktuara që shëpën në formë dekorative. Pra për të bërë një loj dekori që mund të shkoj dhe tjeti këndë që më përstyrin. Por ama nuk është dhe ti këtë përrojë tashme një gocët bukur, një lullë e zesë. Si mund të shkoj? Kemi gati telefonatën e radhës, po. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Si jeni? Mirë mëgjes, si jeni ju? Si jeni ju me. O, Fredi, nuk ishte i pari sot, Fredi? E, po, sa be, ishte e zën linja. Ishte e zën, po si, ju, që më pes, e pak, e kap një linjen. Si a bëtë sot? E, po, sa be, mund të kemë filmur për para, pas ta e thon një lafe, o i pari ose i treti i vërteti. E vërtet, pak. I treti i vërteti, me filmat të gjetura, me dhurata plot dhe me kënaqësi shpirtërore pa fund. Po, mund të jetë ky rasti juaj. Pozitive gjithmonë. Absolutisht, absolutisht, dhe ju, me thënë të drejtën, na dhuroni shumë pozitivitet, por kishit lënë vendin e parë në... E kishit lënë personit të duhur, pasi dhe zonja nga përmeti, u tregoj e sakt dhe u shpall fituese edhe pandimën tënë. Beso që ndoqët. Epo të mi, respekt për zonjat, qa të dhejme? Respekt gjithmonë, respekt gjithmonë për zonjat. Ndjekim batutën dhe rikëthehemi me ju, Fredi. Ja, ta shojmë. O, mama, ju veproni në mënyrë qesharake. Vetëm se rastësisht paca shënja dhe uzuri paniku. Së që bëni, o, mama? Më propozoni ca fejesa. Më vini roje. Me sjet fare. Ta ma me sjet. Jë thot gjë. Ta ma me sjet. Më duke se nuk e kam parë këtë film. O, sa herë e keni parë këtë filmin, po? Ha. Po, sa herë. Sigur që e keni parë. Jej sigur dhe. Jam i sigur se ju... Kam përshtypjen që e dini. Por, po... Po bëni se kur nuk e dini. Jo, për të parë e kam parë, po filmin nuk më kujtojtë. Po ka një moment shumë të bukur këj film. Tolap, tolap njëmë, tolap partë. E sakt. E sakë dhe shikonë që... Ka figuar dhe Fredi dhe apë lojë. Fredi për në bënë kujtë. E na e përmë që si të vështirë. Tani, të dojemi të vendë në njërë interesantin. Absolutisht dhe shumë mirë bëtë. Sepse këtë në filluar, na e këni bërë lojë shumë të letë. E duhet gjenë ditë qka tjetër për ju. Tja përmë pak të vështirë dhe më të bukur lojë. Dhe Fredi, ju e dini se qëfar keni fituar, e? Keni fituar 2 bileta për të ndjekur një film në Cineplex. Pra, nga Kuçova, ju presim në Tiranë për të shikuar filmin dhe për të kaluar një pasdite të ndryshe, për të kënaqur dhe për të argëtuar. Faleminderit, Fredi. Se nuk e di, mund të bëjmë vitin tjetër me filme Hollywoodin e për shembull. Po. Ndaj, përgatituni
këto kohë që të vini të përgatitur sezonin e ri. Do përgatitemi, do të studion para kohë. Absolutisht. Faleminderit shumë, Fredi, dhe ditën mbarë të bukur për ju. Mirupafshim. Pafshim. Për juve. Sa deri më tani, të tre telefonuesit të na rinë të që dim të ashme, dhe sa vjen dhe gjo dit që ka kaluar deri ditën e nesërme, një pasur ko gja fitue, sa vinin dhe shtohes, i numri, neve nga bëj loja më e thjesht, më duke i mua, sepse dhe ne ndjemi një loj krejësie, kur duham t'i ndimojmë, kur japim ato indicjet, ato sinjalet, nëse mund t'i arrim, t'i gjenë, apo jo. Duhet pranuar që shpesh herë ne japim një ndim shumë të madhe, por ka raste ku ndima në shumë e vogël. Pra, ata ka një farë ideje sa i takon titullit, por duan vetëm një indicje shumë të vogël për të shpallur fitues, si ndodh zakonisht. Kemi telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni ju? Anduani. Anduani? Aguani nga Lura. Aguani nga Lura. Hekurani. Hekurani. Hekurani nga Lura. Mirëmëngjes, Lura. Mirëmëngjes, Hekurani. Mos mendoni që s'u njohëm. Ndrejton Zari. Ju njohëm, si gjithmonë. Si keni qenë ju? Jeni lodhur? Ja, ama. Si ka qenë Lura këtë periudhë? E lulëzuar, po. Po me turist? Po, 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 zjarë, tena shumë të ardhen ka qenë. Kanë ardhur shumë të huaj, e? A, po, po, po. Si mi prisni u këtë kohë? Problemi i madh ka qenë zjarët. Zjarët. Ka pasur zjarë që ka shkumbuar pyjet, le të themi. Zjarë shumë të mëdhaja. Kanë rrezikuar banesat apo ka qenë në zonat thella malore? Kanë qenë zjarë, kanë qenë në zona shumë malore, nuk ka pas vetëm ushtria dhe ajri. Po janë të qëllimshme apo të ndezura edhe nga kushtet atmosferike? Po edhe nga rrufet. Edhe nga rrufet. Nga rrufet. Po, dhe... Shpresojmë shumë që ju mos rrezikoheni. Pasi dhe autoritetet jam i sigur që janë duke bërë punën e tyre, dhe shpresoj që flakët të shuhen sa më shpejt, jo vetëm në Lur, por në gjithë Shqipërinë, pasi është një periudhë shumë e rrezikshme kjo e verës, dhe duhet thënë që zjarfiksit, por edhe forcat e ushtrisë, ushtarakët e ka shumë vështirë ndërhyrjen dhe lokalizimin e tyre dhe po bëjnë një punë shumë të madhe. Ndaj, gjerasi këtu dhe për t'i falenderuar për punën e tyre. Pasi ne, shumica për nesh, mendojmë për plazhin, dërsa ata janë në luft me flakët. Po, po, i falenderojmë shumë. Ndjekim batutën Hekurant dhe rikthehemi me ju. Sepse, po ta dinte Argjiu ku i ka i dashurit një varet, nuk do t'i shtetante më kur, do bërë si gjithë njerëzit e tjerë, do t'i priteshin këmbët. A i që e hapte varin, e mban të lafin shëf, nuk e nëzirë të kur. Ju thot gjë? Êshtë një film godxha i njohur. Pritja Akalit. E sakt, shumë e sakt. E sakt e Kurhan. Urime, keni fituar dy bileta për të parë një film Cineplex e janë në Tiranë. Dhe zëtë rianë Hekurani, u shkëput, e mori mesajin e ti, u shpallë fitues, ndoshtë të kjo ka qenë edhe shkërkonte. Ne fëtëm sërish bëhet pjesë edhe ditën e nesëme, pas Hekurani shpesher ka qenë pjesë e lojës ome batuta. Në përgjete shumë që të kishim telefonues të rinjë, ditën e sotme, por edhe nesër, pasi kjo në mbush me gëzim dhe të regonë që gjithë e kapin linjën, pra të linjën e uruar që shumica dhe besnikve ta nuk e kapin do njëherë, ka rasti që mund të fitohet dhe të kapet edhe nga telefonuesi të rinjë. Në momentin që ata arrin të kënë kontaktin me ne, duket si kur dhe linja, fillu dhe njeh numrin dhe ata kanë të lehtë të telefonoj më pas dhe të kapin linjën. Nëse ke vënë re, Marsira ditën e sotme ka qenë shumë e hollë në përzgjedhjen e vijës muzikore. Mendojnë që dhe bëjkë shumë dhe të kjo këndë, nuk ka e vasë pak, a nas një moment nuk e vënë në dyqim. Me zi po presë, ndjekim një këndë. Një këndë dhe rikëthejmi sërish me telefonatat. Dhe këshumë dojshë në fituesin e festivalit 62 të këngës. Malërët Kotseri. Malërët Kotseri me këngë të shmenë. Malërët presin për sërin, faktë, shikojmë një nga të shmendurit e ti të radhës, se cila mund tjetë dhe e përfyrën e këngë. Aja ka thamë, do marrë pjesë sërisht dhe kësa herës qëllë Eurovisionin, që që? Kemi një tjetë telefonatë, Krisa. Kemi telefonatë në radhës, alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes.
Mirë më ngjesi për meti. Si jeni? Mirë. Të qesë si zgjuar sot? Urdo? Si jeni zgjuar? Po, mirë, si çdo ditë. Si çdo ditë, keni programuar ditën apo ende, është ende herët? Po, shpejt është. Është herët. Po kam përshtypjen për ditëshme. Do shkoni në zyrë, pas zyrë mund të pini edhe të konsumoni diçka, mund të shikoni ndonjë film shqiptar. Vjen mbrëmje më pas, rikthehemi përsëri nesër. Telefononi përsëri tek ne, shpallni fitues dhe të enjten, të premten ose në fundjavë mund të vinin në Tiranë për të shikuar filmat që keni fituar apo jo. Ta provojmë. Ndjekim batutën. Dëgjoj zoti kryetar. Unë nuk kam burr për të ndarë. Më ndihmoni të ndajt nga ema. Po e përsëris edhe një herë, nuk kam burr për të ndarë. Më ndihmoni të ndajt nga ema. Thot gjë? Sepse dhe titulli është shumë i bukur. Nuk e shoh qartë fare. Nuk e pat qartë? Mund ta përsërisim edhe një herë? Mund ta përsërisim edhe një herë. Dëgjoj zoti kryetar. Unë nuk kam burr për të ndarë. Më ndihmoni të ndajt nga ema. Po e përsëris edhe një herë, nuk kam burr për të ndarë. Më ndihmoni të ndajt nga ema. Shpresoj ta keni parë të qartë tani? Po, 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 s'po kujtoj titulli. Është titulli shumë i veçantë, do thaj. Do të thon, dorën e mbajmë këtu e kuptojmë për kë e kemi. Por dhe kur përmendim atë personin, kam përshtypjen që është i dashur për gjithë personat, për gjithë njerëzit në rrugën toksor. Ai ka kushtuar këngë. Si person që na sjell në jetë. Por. Shpatulia zemrës. Jo. Me zemrën aty jemi. Por tek zemra e kujt? Tek zemra e një personi. Zemra e nenës. Ësakt, ësakt, shumë ësakt. Shumë urime. Shumë urime. Faleminderit. Ju e dini çfarë keni fituar, ne themi gjithmonë. Ju jeni pjesë e jona çdo mëngjes, dhe çdo mëngjes arrini të fitoni dhe të gjeni titujt e batutave të filmave. Ama, na tregoni formulën një lutje. Na tregoni formulën se si a dilni, pasi ju jeni gjithmonë në mesin e telefonuesve dhe gjithmonë në të njëjtin vend, pra. Kushte shumica për ju? Është problem ajo. Shumica për ju është ankohë. E kuptojmë. Ju e ruani linjën pas këngës. Jo, e marr para këngës edhe. Edhe qëndroni. Pas këngës. Po. Ju falenderojm shumë. Faleminderit shumë që bëni pjesë. Faleminderit. Faleminderit ju. Nuk besoj se keni nevojë t'ju themi që ju mirpresim sërish nesër. Ju të mbar. Edhe për ju gjithashtu. Edhe për ju. Oh, oh, oh. Këtë e përkëruar këtë këngën, Mario. Sa e vendosë Marcela Gjumë, këtë do më të qëtë. Do përgjën shumë kënga e Kristina Mezini, që kënduar në festivalin e 62 të këngës, atë ty ku dhe Krisa, ishte një nga prezentuese, se dja kujtoj gjithmonë. Sa e ka nukua dhe dja kujtoj. Do ma kujtoj gjithmonë, do ma përmëndë gjithmonë. Nuk të përmëndë vetëm unë. Neve jemi duke shkuar diku, jam me Krisën, edhe në ndalën e rrugë thonë, shikon, nuk e diku të kam parë ty. Më pas, direkt të bën lidhjen, direkte, nuk ka. Kemi telefonatën e radhës. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Si jeni? Mirë, faleminderit juve. Mirë, faleminderit. Nga na telefononi? Nga Saranda. Nga Saranda. Kemi dhe Saranda. Hera parë që bëni pjesë e jona? Po, hera e parë bëmë vjenë gjithmonë. Shumë faleminderit, dhe përsojmë shumë. Shumë. Jeni të të mrekullueshëm. Faleminderit. Shumë, faleminderit. Si ka që Saranda këtë periudhë? E pushtuar nga turistët? Pre, e pushtuar është këtu ku jemi nejmi fshatrave të Sarandës, e kështu që... Po mirë, besoj që afër e keni edhe plazhën. Nuk është se keni shumë largë. Jo, jo, afër e kemi. Nuk e di keni për pushime, dhe me tani, jeni në punë, jeni shtëpiake. Shtëpiake, shtëpiake dhe bërëmi me punët tona. Pa. Ka shtëpia punë bolë, si do mos në fshatë një herë, që unë vdes për fshatin, thonë qatë duan, po unë mbaroj. Qatë bëjmë që kemi këtë të uruar punë, po t'ishe për mua, në fshatë. Kjo që është edhe puna, po. Pa, kjo ka rëndësi. Jekim batutën dhe rikëthehemi. Duhet a marrësh kurën në regullë, dhe sidomos nuk duhet të lodhesh. Ishoj të mos ringa tre sanatit të luaj dominoatje në klub, po thuaj të të ndihmoj. Faleminderit.
është një titull filmi që mund të themi dhe vetë filmi që është shumë i preferuar. Madje ka dhe lidhje me ju tani. Një nga fshati, po. Po, e saktë. E saktë. Më pëlqen shumë në parë këndjen gjithmonë. Por ime, keni fituar dy bileta për të parë një film në Cineplex. Nuk e di nëse mund të vini në Tiranë gjatë fundjavës, përse jo. Jo, për të parë një film, po me qëta të ishte krajtë si Sipona, faleminderit. Kënaqësi e jona, falenderojmë shumë. Ishte kënaqësi edhe për ne. Dhe ju përshëndesim me këtë këngë që besoj është emblem e Sarandës. Është shumë e bukur kënga. Është shumë e bukur. Ne po kemi çunat mbas në backstage që po kërcejn. Po kush nuk e shijon këtë këngë në fytyrë? Na jep shijen e Dasmës. Na jep shijen e Sarandës. Kur do na vini Dasmën? Të gjitha. Akoma jeni në pritje të Dasmave. Kush martohet? Vite Krisa. Edhe të aftoj, se ka shumë nevojë Krisa për një dasëm, ju lutem. Nuk më mos uftoni mua, nuk e kam problem. Po Krisa mos ma lini, mama. Mos ma lini, si të gjë vanë breku. Të këfini për allatë i 176. Aman, mos vindani, si asë i dyje. Kemi dhe telefonatën e dhavës, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Kush jeni dhe ka në telefononi? Unë jam të pijin nga Durrësi. Durrësi! Mirë mëgjes, Durrësi, si keni qënë? Mirë, ju si jemi. Mirë, faleminderit. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë të mbar. Shumë faleminderit. Është hera parë që na telefononi? Po, është hera parë që telefononi. Faleminderit. Dhe na bëhet shumë qefi qeni për pjesë jona. Kam përshtypjen që e patë që ne ishim në Durrës javën që shkoj, pasi realizuam dhe një intervistë dhe për të thënë të vërtetën u kënaqëm shumë. Po, duhet të thënë. Durrës është qytet i bukur apo jo? Absolutisht, një ndër më të bukur. I gjithë Shqipëria është e bukur, por kemi disa qytete që kanë disa komponentë që e bën akoma më të veçantë. Jo vetëm për ne, por edhe për turistët. Kjo bën edhe atë veçimin, se për ne gjithatë bukur ajo. Ju me çfarë merreni, zotëri? Unë jam pensionist. Jeni pensionist? Shumë mirë. Kam përshtypjen që edhe me filmat shqiptar jeni goxha mirë. Po, po. Ju besoj dini që unë jam nga Kavaja, jemi afër, po dhe Krista nga Tirana. Për sëri afer jemi, që që dhe mbajnë pak me hatër në ju. Shqipëria në esme. Absolutisht, ndjekim batutën dhe rikëthehemi. Pa. Zotëmi Hasan, rrujën se po të bini thasët në lumë. Ja marrë vjeri fyllën se ke kohë me otal, par unë kam lanë dyqanin më më malësi. Po, pullim për. Po të gjë? Po, po, të një, këtë film të të bëjmë me... Në aktorin i shkrezi të shkrezi të shkrezi të në Tritan Shkata. Po? Êshtë shumë fin. Êshtë një film që është i parë, i ndjekur, i preferuar shumë. Me personaj kryesor, Ricard Larja. Ricard Larja, po, Rosa Gjurda, por po. Pra, nuk janë të shumë filmat ku Ricard Larja ka qenë edhe personazh kryesor. Ndaj, me këtë gjë... Komisari Dritës, Esakt. Dhe shumë urime. Ju keni fituar dy bileta në Cineplex. Nuk mjaftoi afërsia. Nuk mjaftoi afërsia që ne kishim me ju për t'ju ndihmuar shumë, pasi ju ishit shumë vigjilent dhe e gjetët vetë. Po. Filmin dhe batutën e saj. Kështu që ju mirpresim në Tiranë. E janë edhe shioni filmin, ndoshta së bashku me bashkëshorte, me njerëzit tuaj të dashur, dhe kaloni një pasdite ndryshe. Jam i sigur që në Cineplex do e bëni. Faleminderit ju, faleminderit ju që bëni pjesa jona, edhe që në ndishtin bitë gjitha, faleminderit. Kove të fundin dhe fa kam parë që ju Buna ka telefonuar shumë, dhe këtemi. Po na mungojnë pak sa telefonusat besnik nga veri ju, presisht. Bardhyli që nuk e tim ku është. Tua jo, Krisa. Por kanë qërë dhe mishë të Bardhyli dheri diku. Kam përshtypjen që Bardhyli duhet jetë jashtë vëndit. Edhe në atë me duhet e këtë në pushime. Jam i sigur. Që Bardhyli ose duhet jetë në pushime, ose duhet jetë jashtë vëndit, ose i ka dal një emergjensë. Ne shpresëm shumë që tjetë mirë, mbi të gjitha. Që tjetë mirë me shëndetë. Të neve e vlerësojmë shumë që e në telefonon të shpesherë dhe ishë një nga telefonuesit më të regullë, por edhe fituesi më sistematik të emisionit, edhe ajo që ne urojmë është që kjetë mirë me shëndet, kjetë duke në ndjekur nëse ka mundësit në ndjeki, se kjo është edhe ajo që ne kërkëm dhe duham. Pas e pjesa tjetër që duham që a i të bëjt pjesë e jona, është diçka që ka të bëjt me
atë zemërgjërsin që ne kemi për të, atë dashamirësin që kemi për, për Bardylin si, si personaj. Ndaj edhe kemi bërë shpeshherë edhe thirrje që ta kishim pjesë tonën, kemi një telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi, Mario. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Ergjend, mirëmëngjesi Ergjend. Është pikërisht. Jam shumë i lumtur që e ka parë linjën sot. Është. Sa vetëm na vjen shumë mirë, veç se dje. Për një arsye sepse nesër nuk e dinë sot ta kap linjën sepse do ketë fluks telefonatash, është e logjikshme. Shpresojmë që dini dhe pjesë e jona për të gjithë të tjerë. Po nuk është logjikshme. Po nuk e di as ta kap linjën që kështu desha të bëj një falënderim. Në veçantë për ju, faleminderit shumë. Prezantues, stafin tuaj pa përjashtim, të gjithë, pa i përmendur. Faleminderit shumë. Mrekullueshëm. Ju uroj një sezon pushimesh të mbarë dhe ju mirpresim. Tini prapë ju në transmetim në sezonin që vjen. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Ergjend. Dhe ishte kënaqësi edhe për ne. Faleminderit ju që na telefononi dhe na bëni ditën akoma më të bukur, sepse me thënë të drejtën ne jemi njerëz. Nuk jemi ndoshta në 100% ton çdo ditë kur vim për të dhënë emisionin, pasi kemi edhe problemet tona që lidhen për te i punës. Por një gjë është pak por e sigurt, komunikimi me ju na e bën ditën akoma më të bukur dhe më të lehtë gjithë vijushmërinë e emisionit dhe edhe për këtë ju falenderojmë dhe faleminderit shumë që na ndiqni, që na e thoni, na komplimentoni, jo vetëm nga Shqipëria, Kosova, por edhe diaspora, Krista. Po, duhet të themi gjithashtu, ju falenderojmë edhe për kohën që kaloni me ne xhongjes ato pak minuta që ne dim tashmë mëngjesi deri diku na merr ai hovja, nxitimi i madh për të shkuar në punë, jo sa të zgjohemi, sa të mbarojmë punën tona, ju sërisht e gjeni mundësinë për të na telefonuar, për të pritur në radhë linjën dhe për të pasur këtë komunikim dhe për të bërë pjesë e lojës gjë mëngjes. Edhe për durimin. Jeni emisioni i parë të cilët na informonin dhe na jep të shumë dashuri. Faleminderit shumë Ergjend, ndjekim batutën dhe rikthehemi sërish. Se u skuqëm prandaj. Hapa do hapa, kush është mapa dhe iki shpejt se i kapa. Puj, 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 një, dy, tre, puj, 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 një, dy, tre, puj, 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 puj. Besoj të ta dini këtë. Mimoza Lastica. Esakt, esakt, shumë esakt. Esakt, esakt, esakt. Pa tjetër, është një film që ndiqet ende edhe sot dhe sërish mbetet një film shumë i bukur pres pas brezit. Nostalgji. Faleminderit shumë që bë pjesë jona. Keni fituar dy bileta në Cineplex për të shkuar atje. Shpresojmë shumë që edhe parashikimi i zgjenit të shkuar në vend. Ndaj, dy bileta të shfrytëzoni maksimalisht ju. Mario edhe Krista. E për ju dhe për gjithë stafin tua, ju falenderoj nga zemra. Falenderoj shumë, falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Respekt pa fund. Mirë pafshim. Gjithashtu. Falenderit. Krista. Po nisin që tani, urime. Mos e thuaj më mirë, nuk mundem, do të kështu që dalim për nesër. Nuk do të komentojmë këtë gjë. Por, Krista, kujt e ke pas lëpirë gjalpin t'i ku ke qenë e vogël? Një e si shë bënd të edhe të mimoza lastica. Se një motërës vogën në po, më gjithë të kam një modë më të voglë, kam një modë më të pasë, po, ma të voglë në base, kemi qënë pak... Më këshu, mate me miu. Kemi qënë të voglë atë, më të madhen kemi pak më shumë diferencë. E vërtet, ajo ishte gjyshtarja pra, të regonë të se cila nga ju kështë të drejtë. Kemi telefonatën e radhës, mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Pushjeni dhe ga në telefononi, mirë falim deri të. Nga Rësheni? Po. Mirë më gjesë Rësheni. Si është duar Rësheni sot, si është duar ju? Shumë vapë. Shumë vapë, por ama energjia si më ngoka. Kjo është rëndësishme. Kjo ka rëndësi. Kam përshtypjen që ju mund gjeni një diçka për të freskuar këtë periudhë, nuk e di në zonën tua e ka rezervuar, mund të ketë ndë një lumë që kalon? Jo, nuk ka, është në shkumë ndjekë, është në shkumë e vetë të ndërshaj, nuk ka. Nuk ka, pra ju pristi që të vjeni në plash? Që në gjithë së në durë. E vërtet. Por para se shkojnë... Për të falim dërruve, për të falim dërruve juve. Falim derit. Falim derit shumë. E ka lëshë mirë. Ju falenderojmë shumë. Falim derit. Êshtë netë suksese. Êshtë hera e parë që në telefononi? Po, hera e parë. Falim derit shumë që për pjesë e jona. Hajtë është netë, mërë parë. Pra, ju nuk doni të luani, so, vetëm në komplimentuat. Një ditë sa më të mbarë për ju.
është shumë e bukur këtë. Kemi edhe të tillë, ne kemi thënë Mario, kemi pasur këto telefonues që kanë marrë pjesë për kënaqësi. Po, edhe ne i falenderojmë shumë për këtë gjë, pasi është edhe një nga synimet e rubrikës, jo vetëm të fitojmë, po edhe të komunikojmë. Edhe ne të shprehim se si e kalojmë ditët tona, ç'këmbejn aktivitete ditore, por edhe eksperiencat që ndodh gjatë një dite të plot për ne, ndaj edhe zotria e falenderoj shumë që na ndiqni, pasi duke që na ndiqni sistematikisht dhe na komplimentoi dhe na vlerësoi për emisionin, duke premtuar që do të telefononte sërish nesër. Po. Dhe ne nuk e themi se çka ka nesër, nuk e themi. Nuk do të themi sepse nuk e pranojmë. Nuk e themi dhe ditën e nesër më kam përshtypjen që siç e tha Argjin det një fluks i shtuar telefonatash, pasi shumë nga ata që na telefonojnë çdo ditë duan ta përshëndesin. Po. Se do i mungojmë ndoshta, ndoshta them. Kemi të telefonatën. Si djetë. Kemi të telefonatën e radhe, salë mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Mirë mëgjesi. Ku shjeni dhe nga në telefononi? Mirë, faleminderit, si që shikon? Nga Fusharzi, po jo telefonaj. Fusharzi. Keni telefonuar dhe të tjera. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Ja, unë për qef ju mora, po edhe po të luja, po se gjejmë unë bëjmë mërake. Si keni qenë një herë? Keni munguar ca kohë? Keni pasur punë? Po, po, ju mora vetëm për t'ju përshëndetur. Faleminderit shumë dhe ne ju falenderojmë tepër që e bëni këtë gjë. Edhe dua t'ju përshëndes me këngën Adriana Cilentanon. Adriana Cilentanon, cilën këngë të ti? Po, Adriana Cilentanon, ai më pëlqen shumë. Batuta, Suzanën, kë dëshironi ju? Qërën dush, ti unë mu më pëlqen kjo person. Ju pëlqen të gjitha këngët Adriana Cilentanon. Kam përshtypjen që dhe Marcela e ka qef. Ndaj dhe Marcela nëse ka mundësi që ta vendos edhe në studi. Po, absolutisht që po. E njojmë të gjithë. E njojmë të gjithë, falimderit shumë. Një falimderit shumë. Që bë pjesë e jona. Mirë po afshim. Dhe falimderit për këto telefonat që bëtë për ne. Cërë që telefonues që merë për kënajsi, kështë e konë në fakt që mungon, dhe nuk e di base e dina të tashme të përsh nesër, kështu që... Nesër është e mërkurë, Krisa, që është nesër? Përbën pjesë e jona... E mërkurë është nesër? Po shpërdzojnë mundësi... Data 31 korrik, që është nesër? Asgjë nuk është. Asgjë nuk do ndodhë. Neve bëjmë shpesh thirrjen që të na telefononi në numrin që neve afishojmë në ekran për të bërë pjesë e lojës me batutat e filmave, në numrin 04225609. Batutat e filmave janë shumë thjesht, pasi janë filma që ju i keni parë, jeni rritur me to, edhe unë dhe Krisa, edhe pse jemi një brez më i ri, përsëri jemi rritur me to dhe i kemi ndjekur, ndaj edhe ne kemi shumë klet ka raste për t'i gjetur dhe ju që jeni në një moshë të caktuar kanë përshtypjen që e keni akoma edhe më klet se sa ne, pasi ndoshta mund të keni qenë protagonist, ka pasur edhe disa prej tyre që kanë qenë protagonist në film. Pra, ka thënë që unë kam luajtur në këtë film, kam marrë pjesë si figurant në këtë film dhe e kam pasur shumë të lehtë për ta gjetur edhe batutën e filmit. Ndaj neve sërish ju presim që të bëheni pjesë e jona. Unë dhe Krisa jemi këtu për t'ju ndihmuar. Nëse jeni nga Tepelena, është dhe Marcela që ju ndihmon. Kështu që ditën e sotme keni edhe disa benefite të tjera që do jenë për ju. Ndaj ju presim ta telefononit, kemi këtë komunikim ditor bashkë për të ndarë eksperiencën, për të gjetur filmin dhe të fitoni mbi të gjitha ato që është dhe qëllimi i emisionit dhe i rubrikës dy bileta në Cineplex për të shijuar një super film. Po, kanë dalë bashkë shumë të bukur. Do shkojmë një herë. Do shkojmë Mario, se na kanë falur kaq shumë bileta saqë ende nuk kemi shfrytzuar asnjëra. Duaj që na rimbursojmë. Duaj të rimbursohemi. Kërkojmë drejtat tona. Do na toleroj Cineplexi për të parë një film. Absolutisht po, absolutisht po. E kemi merituar kanë përshtypur. Po, mbaj shumë bileta sa na kanë dhuruar dhe ne. Po, për një film, se jo. Ose të shkojmë gjithë stafi, gjithë ekipi. Do të shkojmë të shkojmë një film gjithë së bashkë. Po, dhe ka shumë sa jemi ne, mbushim një salë. Do një autobus. Mbushim një salë të plot, për të shkuar edhe në Cineplex, për të parë edhe filmat e mrekullueshëm që ajo transmeton dhe publikon. Neve, si që thamë, edhe pak më herët, presim telefonatat, presim besnikët, por presim edhe telefonuesit e rinë. Kishim disa të tillë ditën e sotme në emision, daj i presim sërish për të bërë pjesë e lojës, për të gjetur batutën e filmit. Janë batuta shumë të leta dhe këto që kam betur. Daj neve dhe juftojmë që të bëheni pjesë e jona. Dhe Krisa, nuk e di Krisa, në fillim fare, kur kemi nisë këtë batut, kam pasë për shtypjen që ti disa nga filmet i ke pas parë. Por, si që ndodhë zakonisht, nuk i di e titujt. Por, tashmë, Krisa është bërë një... Edhe unë, këndë gjë, edhe unë tjetë fasëm që.
Gjemi gjumë njës këtu dhe gjumë njës ndjekim dhe nëse bashku me telefonuesi tanë, kështu që... Jemi bërë dhe ne tifoz. Po, mi bërë dhe ne tifoz. Ne imi presim të nga telefonojnë. Pra, mos u habisni ndo një ditë, kur unë dalë në një cepë të studios dhe telefonoj Krisën. Jam një telefonuesi nga të kërana. Po, nëse nuk ishtë një marion të dujeni se ku është. Po. Kemi telefonatën e radhës. Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Alo, mëgjesi. Mirë, mëgjesi, zonë. Si kene qënë ju? Mirë, mirë. O në gjekë shdo ditë në mëngjes. Qohem, me ndonë së televizorin dhe të vëshëja dhe vazhdoj punën, bëjmë gati për në punë. Dhe ne ju falenderojmë shumë që e gjeni ko për në ndjekur. E thashe pak më parë, mëngjes ishtë i vrullë shumë për të gjithë ne. Dhe e pasere nuk kemi ko të meri me gjërat të tjera. Jeni shumë të mirë. A jemi terapie mirë të pak, të në t'javlej i gjithë kjo aktivitet që ju bëni. Jo, nuk të gjua. Faleminderit shumë që bëne pjesë e jona dhe në ndishti. Faleminderit që shpesher nuk preferoni të qëndroni vetëm thjesht në rolin e tele shikueses, po të bëjnë edhe ju pjesë e emisionit, si që bëtë edhe ditën e sot, me ndjekin batutën dhe rikthehemi me ju. Zbrit më qpret, trungu ynë ka tek të shumë ta. Ju thot gjë? Ishte pak e shkurëtër? Mori gja, jo. E gjetës, e sakt. E sakt. Dëpësi ishte një fragment e shkurëtër së rishë arritë të gjenit. Ana, kjo të regon që ju jeni shumë vigilente. Pa. Edhe i... Kemi ka ngjitur kohët. Pa, dhe ju, Ana, ju kemi në Tiranë, imi shumë afer, nuk e dini të cilën zotë të Tiranës si jetoni, por ju e dini keni fituar dy bileta për të parë një film së Cineplex, që shfrytëzojni gjatë fundjavës. Dhe, Ana, besoj që fundjavave nuk jenë punë, kështu që nuk ka justifikim mungesa ju e në Cineplex të fundjavë. Dhe ne ju falenderojmë shumë. Falenderit shumë, ju urojmë një ditë në barë, me krahët të leta thot populli sa i takon punës, dhe tjetë një ditë sa më e bukur për ju. Falenderit. Ju pashim. Shtu, Mario, kemi pasur të gja fitu e sot, të gja telefonu e së rinjë, kërësisht kemi pasur dhe jugun. Jugun? Kemi pasur Sarandën, kemi pasur Përmetin, kemi pasur Korçën, për sëri Përmetin. Kemi pasur shumë telefonu Kuçovën, që mund të quajmë diku të këtjesa e jugut. Kemi pasur. Pra, nëse mund të këtejmë në një luft, në thonjë Zakra Hinash, sot fiton jugun. Jugun. Se kemi përë më parë dhe kemi sërish në telefonat tjetër, dhe qikojmë nga se nga vjen këtë telefonat. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Si jeni? Mundi nga Tërpëlena. Mundi nga Tërpëlena? Tërpëlena. Dopëlena. Tërpëlena. Tërpëlena. Unë se kështë atë gjuar ndë njëherë Tërpëlena, me thënë të drejtën, djes. Da, thë që Tërpëlena. Tërpëlena. Na gëzojmë shumë që u bëtë pjesë e jona, faleminderit shumë që na telefonua, të është era parë mundi që na telefononi? Unë e kam qefë ma shumë kërë ndjekës, unë ndjekës shdo ditë, po kam ma qefë ndjekës të sa kërë ma në telefon. Faleminderit shumë, faleminderit që bëni pjesë e jona. Si e kaloni ditë një mundi në Tropolen? Unë e këtu rritë Tiranë, Tropojt, Tiranë. E kuptoj, pra ju jeni nga Tropoja, ndaj edhe... Nga Tropoja. E kuptojmë. E kuptuam, tani pra për i dhe sens. Tani e kuptuam të batutën e se mendova që Tërpëlena është një fshat ndiku nga ku. Jo, Tërpoja, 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 me telefonik 2 minuta për. E kuptuam, e kuptuam. Faleminderit shumë që për pjesë e jona, ju ftojmë që të ndjekim bashkë batutën dhe rikthehemi për ta parë se çfarë do të fati për ju. Shoqja drejtoresh. Jam e zënë. Është një problem me shumë rëndësi. Ky është më i rëndësishëm. Tu varet fati i ndërmarrjes. Ju thot gjë? Ja, sot. Ure, pikën e kam pa unë e po. Kush nuk e ka parë këtë film? Ure, ma jetë edhe njerë? Edhe njerë, po, e vendosim dhe njerë për ju. Shoqja drejtoresh. Jam e zënë. Është një problem me shumë rëndësi. Ky është më i rëndësishëm. Tu varet fati i ndërmarrjes.
ndonjë indicie, ndonjë titull, diçka, ne mund të ndihmojmë se kemi fare problem. Ore, mos e shaj filmi. Po? Qilu Mirush Kabashi është? Jo. Po, esakt. Esakt. Dyermat. Shumë esakt. Edhe ne ju përshëndesim me këtë këngë. Vallë Netropojës. Ule këmë qenë valtar, pa, kire ke? Keni qenë valtar? Po. Na bëhet shumë qefi që edhe ne ju përshëndesim me këtë këngën. Dhe besoj se ju e dini më së miri këtë valle. Po, e dinës. Kërceni ende sot. Kërësisht të përdasma, besoj në festa familjare? Në dasma në festa familjare, që u shputëm të shjelë, jemi për moshët 54-5 vjeç. Shumë i ri jeni, nuk ju ndalon asgjë dhe besoj se jeni ju... Jena marë masinë ashtë me biznesë, me punë, e këshu edhe. Jeni ju shpirti i festës, këto do shte të thoshte dhe Krisa, ndaj... A i që hapë një gjithë më valën, mu të temi, në dasma. Absolutisht. Në fakt, ne kërcim gjitha, që të të tjironë dhe përgonishtë, gjitha gjonë. Një valtar i kërcet e gjitha, nuk kanë darje. Gjitha krajina. Dhe ju falenderojmë shumë, që bëtë vise jona. Falenderojmë shumë, që bëtë vise jona. Falenderojmë që komunikova me ju. Kënajsi gjithashtu. Falenderit dhe ditën barë për ju. Respekte. Falenderit. Bapshim. E, me këtë valë e kështu. Kujtojt dasma të. Sërish dasma. Do të kemi edhe një telefonat të fundit. E presim. E presim. Që të kemi edhe një telefonat. Edhe e pëtojmë që të bëjt pjesë e lojës sonë në batutët dhe filmave, duke telefonuar në numër 04-25-6-04-9. Janë filma shumë të letë, e temi shpesh herë, mi aftonë vetëm da telefononi, të bëjt një pjesë e jona. Unë jam këtu për të dimuar, Krisa po ashtu. Krisa është gjithmonë shumë bejare. Dhe e kemi gati telefonatë në radhës, alë mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, si jeni? Mirë mëngjesi. Mirë, si jeni juve? Mirë, shumë faleminderit, shumë faleminderit. U sheni dhe ga në telefononi? Do të ditë, nga Tirana. Nga Tirana, ju pas kemi shumë pranë. Shumë, shumë pranë. Faleminderit që në ndishtni, me filma shqiptarë kam përshtypjen që jeni godxha mirë, apo jo? Po vare të ashtë, me vare se momentës kjo dhe gjena të gjena sekundë. Po, edhe nëse në të keni vështërsi, sërish do ju ndimojmë. Kështu që pa me rakë fare. Faleminderit. Djekim batutën, dhe rikëthemi sërish. I ka unë lirën se më vajt i vonë, miru pafshim. Miru pafshim. Thot gjë? Po. Shumë drita ka këtu në studio. E kam parasy shumë mirë, po së pëmë kujtoj titullit. Këtu në studio kemi shumë drita, ne. Drita të qytetës. Esakt. Esakt, shumë esakt. Urime, keni fituar të bileta për të parë një film Cineplex. Shumë falimderit. Shumë shumë falimderit që u për pjesë e jona. Shumë falimderit që u për pjesë e jona. Për qështën e biletave do të flisni me regjin, pra mos e shkëpus një telefonatën, qëndroni në linjë, dhe shiojni kur të doni ju, që sot që ne e sarpo gjithë mundialës. Shumë falimderit. Falimderit që u për. Në ditën barë, dhe sa më të bukur për ju. Përpapshim. Dhe kështu e mbyllim rubrikën me telefonatat dhe batutat e filmave. Minutat kaluan shumë shpejt, kishim shumë telefonues të rinj, kishim shumë fitues. Dhe tani do të kalim një hapësirë të shkurtër dhe publicitare për të rikthyer sërish në studio, pasi unë dhe Mario do të komentojmë së bashku horoskopin, çfarë ka rezervuar yjet për 12 shenjat e zodiakut.